Në cilësinë e anëtarit të Këshillit do të jap një kontribut për të siguruar pavarësi në ushtrimin e funksioneve të Këshillit. E po ashtu, pavarësi financiare, e cila është element kyç në sigurimin e kushteve për gjyqtarët. Atëherë si anëtar do të përkrah po ashtu çdo vendim që siguron pavarësinë, që siguron që gjykatat të jenë të drejta, apolitike, të qasshme dhe profesionale. Po ashtu që gjykatat të respektojnë parimet e përcaktuara për të drejtat e njeriut në mënyrë të veçantë edhe të afirmuara përmes Kushtetutës së vendit dhe instrumenteve ndërkombëtare të cilat janë të zbatuara drejt për drejt në Republikën e Kosovës. Po ashtu që gjyqtarët të kenë kushte adekuate për punë, për ushtrimin e përgjegjësive ligjore dhe kushtetuese. Në kuadër të Këshillit, respektivisht punës, do të përkrah të gjitha proceset që janë në zbatim me sipër, si dhe po ashtu do të përkrah zhvillimin e politikave strategjike që ndërlidhen me reformën e sistemit gjyqësor në Kosovë, bazuar në standardet më të larta bashkëkohore të përcaktuara nga Këshilli i Evropës e po ashtu nga Bashkimi Evropian. Është e nevojshme dhe domosdoshme që të punohet në disa aspekte të ndryshme për avancimin e më tutjetshëm të sistemit gjyqësor në Kosovë. Përfshirë sigurimin e qasjes së barabartë për gjithë qytetarët pa dallim, rritjen e efikasitetit dhe azhuritetit brenda sistemit të drejtësisë. Po ashtu, forcimin e llogaridhënies institucionale dhe individuale si garanci e përgjegjësisë dhe profesionalizmit në ushtrimin e funksioneve gjyqësore. Rritjen dhe mbrojtjen e integritetit, pavarësisë së gjyqtarëve si themel i publikut, respektivisht besimit të publikut në vendimarrje. Përgjatë viteve të ushtrimit të detyrës së gjyqtare, kanë kuptuar se forca e një sistemi gjyqësor nuk matet vetëm me ligjet që i ka në dispozicion, por mbi të gjitha me kushtet, mbështetjen dhe pavarësinë që u ofrohet gjyqtarëve për ta kryer misionin e tyre. Një gjyqtar i mbështetur profesionalisht, i trajtuar me dinjitet dhe i mbrojtur nga çdo ndikim i jashtëm është garancia më e mirë për drejtësi, cilësi dhe besim të publikut. Andaj dhe kandidatura ime mbështetet kryesisht në këto parime. Besoj se roli i anëtarit të Këshillit Gjyqësor të Kosovës duhet të jetë para së gjithash në shërbim të gjyqtarëve dhe sistemit gjyqësor. Këshilli duhet të jetë zëri i gjyqtarëve, mbështetësi kryesor i tyre dhe institucioni që krijon kushte për punë efikase dhe profesionale.